privati. Ideja e këmbimit të tokave mes Serbisë dhe Kosovës sot ka një emër të ri, Asociacioni Serb. Më thatë para 2 ditësh se Blair erdhi u takua me ju. Apo punonte ai për Vučić apo për Ramën, sepse paguaj si këshilltari Ramës. Mendoj se atë kohë statusi i tij ishte ai fondacionit të tij. Ajo që unë mendova të rëndësishme ishte se qasja e Serbisë dhe e Kosovës mund të ishte e drejtë që të binin diçka që ishte kontroversale, por që mund sillte një zgjidhje përfundimtare që do të njite pavarësinë e Kosovës. In a conclusive solution to the dispute that would recognize Kosovo's independence, possibly with some land mundësisht me të sa shkëmbim tokësh, por që mund të eliminonte për Serbinë dhe Kosovën pengesat për të hyrë në BE dhe NATO. Shkëmbimi i tokave mund të kishte pasoja për diskutime të tjera në Ballkan. Por nëse të dy palët binin dakord, nuk kishte ndërhyrje ushtarake. John Bolton mbani lidhje të ngushta me Washingtonin, mos u largoni nga dikimi amerikan. Procesi i Berlinit asgjë më shumë se sa procesi Minskut solli për Ukrainën. Me Trump, Bolton i thot që Ballkani është i pasigurt. Bill O'Reilly ka qenë në intervistë 45 minuta me Tucker Carlson. Flet për të ardhmen e lajmeve kablore, libri i ri, vrasja e shtrigave, vrasja e JFK, patësia e Bidenit, përse e majta ka si mision të shkatroj Donald Trump dhe pse është kaq që i urryer Donald Trump. Gjithashtu do të flasim për gjendjen në Kosovë. Ambasadori Bolton më ka thënë, mbani lidhje me administratën amerikane, por dhe me kanalet tjera të pushtetit në Washington, Kongresin, Senatin, nuk është vetëm departamenti amerikan i shtetit. Në qoftë se Kosova të ngel në duart e Francës dhe Gjermanisë, është në disfavorin e saj. Bolton ka drejt. Ndërkohë që në Tiranë nuk u sqarua se ku u zhduk kryeministri shqiptar mbasi u largua nga JFK në 21 shtator, askush nuk dinte se ku ka qenë. Ka qenë Paris me pushime, ka qenë Vjenë, dhe vizita e tij në OKB ishte vizitë zyrtare, private, apo vizitë mjekësore, përsëri është parë në klinikë mjekësore në Manhatan, ashtu siç çdo vit kur vjen këtu. Nuk pati takimi drek e darka me kryeministër me lidera shtetëror, natyrisht takoi Shorosh dhe ka një ndalesë në New Jersey, absolutisht jo në Washington DC. Sipas atyre që shoqëronin, ai u vonua më shumë se një orë kur zbritin JFK. Mund spekulohet që është ndaluar nga autoritetet amerikane, por me dëshirën e tij sepse ka imunitet diplomatik. Dhe menjëherë mbas kësaj, McGonigal ndryshoi plea deal. Nuk do të thoshte jam fajtor në shtator, avokatët e tij mendonin ta zgjasnin çështjen, por në mënyrë urgjente ai pranoi fajtor në një akuzën 1, duke pranuar paratë e marra nga personi A, $225,000, por si loan UH. Ndërkohë që gjyqtarja e datëlindjes 43 ka bërë pyetje direkte për takimet me Ramën, për lidhjet me Shqipërinë, për ndikimin e puseve të naftës në favor të gjojat kinezëve, që në fakt është një kompani kineze që ka investuar $9.1 miliard në një kompani ruse, dhe ajo që ka dalë këtu, Kongresi do të hetoj McGonigal mbas një letre të hapur nga një ish agent i Izraelit, i cili ndodhet në Qipro, duke thënë që informatori i FBI për Hunter Biden, i njohur si njeriu me një sy ciklopi, ka qenë McGonigal. Hetimet do të nxjerrin shumë gjëra dhe do të dalin gjëra të reja pa diskutim. Edvini Rama më shumë ishte si vizitë private apo edhe si vizitë mjekësore. Zbarkoi në Manhatan më 14 shtator. Fuga kishte kërkuar Benz dhe këtë radhë nuk u qadhi u ankua shumë. Ramën natyrisht do ta merrte një makinë vënë në dispozicion nga Secret Service. Grupi taksive, grup shqiptar-amerikan, ka pritur më shumë se një orë pasi uljes së avionit. Nuk ka ndodhur asnjëherë kështu. Rama me pasaport diplomatike nuk duhej vonuar fare, sepse merr Secret Service dhe kalon para. Ndalesa nuk ka qenë rastësi. Më 13 shtator, McGonigal do të paraqiten në gjyq për të parë dokumentat.
Avokati kërkon një shtyrje për datën 21. Rastësi? Jo. Nuk kishte ndërmend të deklarojë fajtor në datën 22. Rastësi? Më datën 21 shtator, avokati i dërgon një letër gjyqtares se klienti i tij kërkon të ndrojë deklaratën nga jo fajtor në fajtor. Dhe seanca që do të mbahej të nesërme në orën 17 u ndrua për në orën 14. Gjyqtarja kërkoi urgjent marrëveshjen midis McGonigal dhe prokurorëve. Ajo ishte përpiluar që në datën 18, pra 4 ditë pas ndalesës vonesës së Ramës në JFK, përsëri mbase rastësi. E dini se kur e ka ndaluar për herë të parë FBI shehun që organizoi foton me Obamën? Një ditë pasi ai përzuri Ramën në JFK. Departamenti i Drejtësisë po tregohet i butë ndaj McGonigal, por Kongresi kërkon hetime. Ka ndalë dëshmi se McGonigal ka qenë njeriu brenda FBI që informonte Hunter Biden. Kjo po hetohet nga Kongresi dhe ka gjasa edhe nga FBI, pra saga McGonigal vazhdon. Gal Luft, dëshmitari i zhdukur i arratisur i hetimit korrupsionit të Bidenit, ka ofruar prova të reja hetimit dhomës përfaqësuesve në lidhje me një informator brenda FBI që informonte Hunter Biden se partnerët e tij kinez ishin përmendur në 4 autoakuza të volosura në vitin 2017 nga prokurorët federal të Manhatanit. Profesori izraelit dhe ish oficeri i forcave të mbrojtjes së Izraelit ka qenë arrati prej 6 muaj, pasi ka hequr dorë nga lirimi me kusht në Kipro, ku ai ishte në pritje të ekstradimit në SBA. Në një letër të hapur drejtuar kongresmenëve Comer, Jim Jordan dhe Jason Smith, tre kryetarët e komiteteve të dhomës Kongresit që drejtojnë hetimin e shkarkimit, Luft pretendon se informimi për drejtuesit kinez të CFC erdhi në të njëjtën ditë kur Hunter Biden shkruajti një mesazh në WhatsApp duke u tronditur një tjetër punonjës i korporatës kineze CFC për miliona dollar për një çështje shumë konfidenciale dhe të ndjeshme ndaj kohës, ndërsa pretendonte se babai i tij ishte në një dhomë me të. Ai shkruan: "Unë jam ulur këtu me babain tim dhe ne do të donim të kuptonim pse nuk është përmbushur angazhimi i marrë." Kështu i shkruajti Hunter Biden, punonjësit të CFC-s Raymond Zhao, më 30 korrik 2017. Më vonë atë natë, ekzekutivi i kompanisë Patrick Ho, i cili po qëndronte në një hotel në Manhatan, mori një telefonat urgjente nga presidenti Chan Chauto në Shangaj, i cili tha të largohej menjëherë, sipas Luft, i cili flet rregullisht me Ho. Të nesërmen Ho fluturoi për në Hong Kong, ku qëndroi 4 muaj. Zhao i tha Hunterit në një WhatsApp tjetër më 31 korrik se CFC është e gatshme të bashkëpunojë me familjen. Ai mendon se tani përparësi është zgjidhja e problemit të përmendur mbrëm. Luft beson se çështja problem dhe shumë konfidenciale ishte aktakuza që Zhao kishte dhe u diskutua me Hunter Biden. Brenda 9 ditëve nga ndërmarrja e WhatsAppit, kompania kineze CFC do të dërgonte 5.1 milion dollar për t'i transferuar të Hunter. Njoftimi për drejtuesit e CFC-s erdhi në një fazë vendimtare në negociatat e tyre për të blerë kompaninë ruse të energjisë në pronësi të Rosneft dhe erdhi vetëm 10 ditë përpara një takimi kurioz midis një punëzojësi të CFC-s në Shqipëri dhe McGonigal, i shefi kundër zbulimit i zyrave të FBI-t New York. Zyrë e cila kishte vëzhguar Ho dhe bashkëpunëtorët e tij. Në 8 shtator, CFC njoftoi planet për të blerë një aksion prej 9.1 miliard dollarësh te Rosneft, kompani ruse. Më 9 shtator të nesërmen, McGonigal takoi Dorian Duchkën, një punonjës i CFC-s dhe bashkëpunëtor i Hunter. Sipas aktakuzës së tij, në takim ishte edhe kryeministri shqiptar Edvini Rama. Me kërkesë të Duchkës, McGonigal i kërkoi Ramës që të jetë i kujdesshëm për dhënien e licencave për shpimin e fushës naftës në Shqipëri për kompanitë ruse. 10 shtator, Hunter Biden nënshkruan një letër angazhim të avokatit për të përfaqësuar Ho të CFC-s për një pagesë $1 milion. Sipas Luft, dikun shtator,
Hunter dhe Jim Biden fluturuan në Hong Kong për të takuar Ho. Se si McGonigal përshtatet në lidhjet Biden-CFC është ende për të përcaktuar, por ai ishte në krye të kundërzbulimit të FBI-t New York, në kohën kur distrikti Manhattanit po vëzhgonte Ho dhe bashkëpunëtorët e këtij. Drejtori i FBI të rej ka qenë në Kongres, ka raportuar në hearing lidhur me akuzat për korrupsion masiv për FBI-n. Ai përsëri ka tentuar të shmang pyetjet e kongresmenëve dhe ende nuk ka nisur hetime të qarta ndaj familjes Biden. Sounds like a shakedown, doesn't it, Director? I'm not going to get into commenting on that. You seem deeply uncurious about it, don't you? Almost suspiciously uncurious. Are you protecting the Bidens? Absolutely not. The FBI... Bill O'Reilly, me cilin kam vazhdoj komunikimin e përjavshëm, ka patur në emisionin e tij senatori Johnson, numri 2 i komisetit të Senatit që kryen këto hetime, dhe thotë që hetimet e mia kanë nisur që në 2020, por nuk vazhduan sepse edhe republikanët e tjerë nuk donin. Thought it was too political in 2020. Why didn't the Republicans on your committee support you in issuing the subpoenas? Oh, they thought it was too political during a political campaign. So they thought the American people would see it as a political thing and go against the Republican Party. That's it. Right. We issued our report in September of 2020. It was widely ignored by the media, but all through 2020, both Senator Grassley and I were accused by the media, by our Democrat colleagues, of soliciting and disseminating Russian disinformation, even though our report was completely based on U.S. records, Treasury records, suspicious activity reports. You know, in September 2020, we laid out the vast web of foreign financial entanglements, the millions of dollars of transactions with CEFC, Burisma, Russia. We pretty well laid this out. The House is building on the record we provided. Çfarë ka ndodhur? Djali i presidentit Biden ka bërë një marrëveshje me hetuesit e FBI-t për të marrë një dënim më të vogël, dënim më minimal. Ka 5 vjet që në Delaware një prokuror kryen hetimet dhe ka burime që presidenti Biden mund të ketë marrë para nga i birë dhe i vllai, para të zeza, dhe këto kanë ndodhur në Kalifornia dhe në Maryland. Kështu që prokurori Delaware ka kërkuar ndaj prokurorit të Maryland Graves dhe prokurorit të Kalifornia Estrada për të vazhduar hetimet dhe për të dhënë informacione nga dhënat pikërisht me këto. Prokurori i përgjithshëm Garland, që është dhe sekretari i Departamentit të Drejtësisë, duhet ju jepte urdhër Estradas dhe Graves që të vazhdonin hetimet. Nuk ka ndodhur kjo. Gruaja e prokurorit Graves, i cili është emëruar nga Biden, ka qenë në shtëpinë e bardhë 28 herë. Fatima Graves. 15 herë është numri rekordi djalit Sorosit, por Fatima 28 herë tregon lidhjet përmes shtëpisë bardhë për ta përcjellur informacionin tek Departamenti i Drejtësisë. Because everybody knows this stuff's happening, and you know what? People don't pay bribes to not get something in return. Right? The China initiative resulted in the convictions of a Harvard professor, of someone at Monsanto. So we were working against the Chinese. They paid the Bidens. And now you're sitting here telling me that North Korea is the big threat. I got to get to this one thing on January 6th. So did the FBI lose count of the number of paid informants on January 6th? Let me answer your question about China. I want you to answer this question. I only get 5 minutes. You've already sort of, I think, screwed the pooch on China. So January 6th, did you lose count of the number of federal assets? Pra po mundohen ta shpëtojnë presidentin Biden, i cili nga informacionet që ka, që dhe FBI i di, ka pasur të ardhura $60 milion, por kur ka deklaruar për taksa, ka deklaruar 3.2 ose 3.5 milion dollar. Ku shkuan paratë?
talked about the mini Shenzhen zone. He talked about the mini Shenzhen zone. Well, now, when you say Shenzhen, do you think Shenzhen as in China's province or Schengen like in Europe? Because we couldn't figure it out. Europe. The U.S., not Kosovo. Can you clarify what that means? Historic agreement to normalize the region. He talked about the mini Shenzhen zone, which is now going to be an economic region. So, agreement. Did they sign an agreement with each other, or did they sign an agreement with the United States? They signed an agreement to work with each other. They didn't. They did not sign with the United States. We're not a signature. President Trump signed something. We watched him. Yeah, correct. What did he sign? What did he sign? He signed a, how would you describe it, basically a letter acknowledging that they are going to work together and do this agreement. Maybe it's easiest to ask this way. Can you just lay out very specifically what each gentleman signed today? What was that? They both signed agreements to work together to normalize their economic and commerce relationship. Agreements are not the same, right? For They both sides. are 99.9% the same, but of course there's one point that's different at the very bottom. Actually getting involved with this thing and then bringing it into the Constitution. That was beyond fascinating. The second thing is now Salem makes millions and millions of dollars marketing witches. It's Witch City, Salem, Massachusetts. So when we called up the mayor to ask a few questions about, hey, you know, there are 20 people hanged by the neck until dead, but you're making millions off these people. Nobody would talk. Ganigall nuk përfundojnë. Edhe pse ka rënë dakord me marrëveshje, duke pranuar një akuzë dhe t'i falen 8 tjera ku flitet qartë për pagesën e marrë lidhje me Shqipërinë, $225,000, edhe pse thonë se ka marrë si loan, si UHA, por në gjyq janë bërë pyetje për takimet me Ramën, për lidhjet me qeverinë shqiptare, pra nuk është kaq e thjeshtë. Dënimi do t'jepet në shkurt, po përpara shkurtit ka dhe 3 faza. Është raporti hetues përpara sentencës, memorandumi i qeverisë që do të pranojë hetimin apo jo, dhe memorandumi i të pandeurit, dhe pastaj kemi dënimin. Ndërkohë, një ish agent izraelit i cili është larguar dhe ka thyer Bellin sepse do të arrestojnë në SBA dhe ndodhet në Kipër, Gary Luft thotë se informatori brenda FBI që spiononte në favor të Hunter Bidenit, ciklopi, është me Ganigall. Dhe herë tjetër në Fokus që Hunter Biden ka patur një informator, moll, një spion brenda FBI. Akuzat janë që ky është me Ganigall, G-Man. Dhe akuzat nuk vinë nga njerëz çfarëdorshëm, vinë nga një ish agenti spionazhit izraelit, Luft, i cili kërkohet për të arrestuar në Amerikë, por ka fluturuar dhe gjendet në Kipër. Ai ka dërguar një letër të hapur për kongresmenet amerikanë që bëjnë hetimin dhe thotë qartë që informatori i Hunter Bidenit nga FBI është me Ganigall. Informacioni që është dhënë, problemi ka qenë kështu: Hunter Biden ka qenë i lidhur me një kompani kineze, me kinezin Ho. Dhe për të treguar forcën e tij, ka folur me speakerphone, duke folur me teatrin pranit kineze për të treguar forcën. Ka një problem të madh se përfaqësuesi Ho i kinezëve, i cili bënte ndërlidhjen me Hunter Biden, duke i bërë pagesat të mëdha, është personi që do të arrestojë nga amerikanët. Por, sipas Luft, ka ardhur një informacion nga Hunter Biden në drejtim të kinezit, duke thënë se juria kishte vendosur në distriktin New Yorkut për të bërë 4 akuza dhe për të arrestuar. Kinezi largohet, por më vonë FBI e ka arrestuar. Tani dëshmit janë që Hunter Biden ka bashkëpunuar me Ganigall dhe ai ka përfituar të shumat më të mëdha. Por përmendet se në këto takim është Duçka, ndërlidhësi, përfaqësuesi i kompanisë kineze, një personazh
shumë i dyshim që mund të jetë shfrytzuar nga agjenci të ndryshme inteligjencë të huaja, pra mechanical, edhe pse mund të mbylli gjyqin që ka kur çështja shqiptare është e madhe për Ramën, mund të ketë akuzë tjetër pikërisht, dhe kjo është shumë e rënë, si moll brenda FBI, siç i thon ta spion nga brenda, sepse janë dëshmit e ish oficerit shërbimit të Izraelit, i cili ndodhet në Arrati. Ai ka dërguar një letër të hapur Kongresit Amerikan që për kryen hetimet, pra në Kongres do të ketë hetime pa diskutim. Ajo që po kalohet letas është ndalimi i Ramës më shumë se një orë në aeroportin e JFK kur erdhi në New York. Natyrisht e kam thënë që FBI, prokurorët duhet të kenë marrë informacion, sepse menjëherë McGonigal deklaroi se do të thoshte jam fajtor. Ndërkohë nuk ishte thënë, gjyqi do të ishte thjesht për vazhdimësi të hetimeve të fakteve, por këtu është dhënë ajo goditja përfundimtare. Natyrisht që FBI ka thritur personin A, ka thritur duçkën ndartyre, nuk ka përfunduar, dhe ajo që thuhet, hetimet vazhdojnë nga zyrat e FBI-t në Los Angeles, sepse nuk ka qenë hetime në New York dhe në Washington, pra deri më shkurt hetime ka. Do të dalin gjëra të tjera pa diskutim, ka pranuar takimet me Ramën, lidhet me qeverinë shqiptare, nisjen e hetimeve ndaj Muzinit, pra nuk është kaq e thjeshtë, por këto akuza të tjera me letrën e hapur të luftë ndaj kongresmenëve amerikanë, ku McGonigal ose G-Man del si informatori i FBI-t, mund të hap diçka tjetër ndaj tij. Ai mund të dënohet 7-8 vjet me dy akuzat nga New Yorku dhe atje, por gjërat do të dalin. Ai ishte rastësi që Rama u ndalua një orë në JFK, sepse nuk ka sesi me pasaportë diplomatike, kryeministri shqiptar kalon fleshun, e kam thënë. Por nga informacionet që kemi, ka dalin nxirr, dhe nuk është rastësi, sepse mbas ndalesës që është bërë Ramën, të nesmen ai deklaroi se do të deklaroj fajtor. Nuk kishte ndërmend në gjyqin e radhës të deklaroj fajtor guilty. Fakti që McGonigal e ka pranuar fajin, domethënë, akuza e parë që dënohet deri në 5 vjet, nuk do të thotë që nuk dalin të dhëna tjera edhe për kryeministrin tonë që përmendet. Rama ndaloi në New York, nuk pati takime si herët e kaluara me asnjë kryeministër, kryetar shtetes, thjesht foli te Këshilli i Sigurisë Kombëtare. Mua, si shqiptar amerikan, më vjen mirë kur Shqipëria drejton Këshillin e Sigurisë, pavarësisht se kush mund të jetë kryeministri i cili ka probleme. Ka probleme, doli vetëm një herë, shkoi në New Jersey, është parë përsëri në klinikë mjekesore, nuk i urojmë të shërohet, dhe enigmatike është largimi në datën 20 nga New Yorku, mund të ketë ndaluar në Paris, mund të ketë ndaluar në Vjenë, dhe ende nuk deklarohet ku është. Për mua është normale që kryeministri deklarojë, ka qenë për vizitë mjekësore, mund të ketë probleme mjekësore. Në qoftë se nuk beson, ne ofrojmë dhe foto nga kjo klinikë në Manhatan, ku ai ka qenë çdo vit që vjen. Dhe vizitat e kryeministrit shqiptar janë vizita mjekësore, vizita private apo vizitë shtetërore, sepse ka dhëna nga ata që e kanë shoqëruar që përsëri merret me vete dhe babysitter për fëmijën e tij. Dhe Rama tregoi atë lloj izolimi që ka nga amerikanët, mbase kjo edhe nga dosja McGonigal. Vetëm takimi me Yuri Kim në një dhomë në hotelit, kur Rama nuk është i veshur me kostum në një takim zyrtar, a mund të ketë dhënë ajo porositë e fundit sepse është numri 1 për Evropën, acting në detyrë, kjo nuk dihet. Duhet të jenë të hapur, qeveritarët shqiptar të deklarojnë gjërat siç janë.